Përplasja e Metës me Yuri Kim, Bamir Topi ndirblof presidentin. Ish presidenti Bamir Topi ka folur në lidhje me sjelljen e presidentit Meta gjatë fushatës elektorale, ku tha se një kryetar shteti duhet të flasë me një fjalor të moderuar dhe se në atë pozicion është për të dhënë mesazhe për ruajtjen e qetësisë në situata të vështira. Gjatë një emisioni televiziv, Topi u ndal dhe te marrëdhënia me SBA, që i konsideroi alat të padiskutueshëm dhe të sinqertë të Shqipërisë dhe popullit shqiptar. Ndërsa presidenti Ilir Meta hodhi akuzat të forta ndaj ambasadores Yuri Kim, ish kreu i shtetit, duke u nisur nga eksperjenca e tij, tha se marrëdhëniet me ambasadorët e SBA janë marrëdhënie me Amerikën. Sipas tij, SBA nuk bën diplomaci dhe janë të drejtë për drejtë sepse janë të vërtetë. Mund ta deklaroj solemnisht që unë, Alat, në 5 vite president nuk kam pasur shqiptarët, sepse kam qënë mes dy zjarëve, zjarë i mazhorancës politike dhe një lojtinsare të opozitës Edi Ramës. Ishin këta që shkuan derë në atë përplasje që mban vullën e 21 janarit dhe nëse unë kam pasur Alat të vërtet që mi janë gjetur në sekond, janë SBA. Janë Alat të vërtet, unë në politikë kam kaluar situatat e jashtë zakonshme. Këtu nuk është problemi individual, kur them kam pasur alat të fort, SBA i kam pasur si kryetar shteti dhe në mënyrë absolute alat të popullit shqiptar. Këtu nuk ka asnjë lloj dyshimi, marrëdhëniet me ambasadorin janë marrëdhënie me SBA. Nuk ka nevojë amerikanët të bëjnë diplomaci, janë të drejtë për drejtë sepse nuk kanë hile. Unë nuk besoj që ka marrëdhënie personale të personalizuara me ambasadorët. Nuk ka mesazhe personale kur ata kanë për të shprehur diçka në publik. Thaj,